Jo, ma shatja të me fut shavëra. Që tu përpjet, përpjet. Ik, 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 ik. Pse përshket shatja? Largoj be! Jo ma, me ikë qanaj, ha? Kel, ikë largoj e tonën ti! Ma mojtas, ma mojtas! Ja, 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 ja. Da ne spak, da ne spak. Ma ne patiš da ti rej. Da ne sa ti si bi ne spak pa put. Jo, jo.